Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit pa gjurmë. Jemi live këtu në Report TV dhe sot data shënon 31 tetor dhe është dita e fundit e këtij muaji, ky muaj që prej vitesh quhet dhe muaj roz në kuadër pikërisht të sensibilizimit për të gjitha ato gra që janë prekur nga kanceri i gjirit. Shumë histori, shumë rrëfime janë bërë në studion e emisionit pa gjurmë, shumë zonja të cilat janë prekur fatkesisht nga kanceri i gjirit, kanë qenë në këtë studio dhe kanë treguar të gjithë kalvarin e vuajtjeve. Por ditën e sotme dhe në këtë ditë të fundit, unë dua sot me ju të dashur miq të ndaj historinë e koleges time këtu në Report TV, pasi vetëm një ditë më parë mësova lajmin se ajo ishte prekur nga kanceri i gjirit. Dhe bëhet fjalë pikërisht për kolegen tonë, Stella Nikolla, dashur miq, e cila fatkesisht është prekur nga kanceri i gjirit dhe teksa përpara 24 orëve kam qenë në ambientin e Report TV, kam folur me Stelën dhe më ka treguar për problemin me shëndetin e saj. Vendosa me redaksinë e emisionit pa gjurm ta sillim në fokus historinë e Stelës dhe pse ajo nuk ka kërkuar ndihmë, vendosëm ta bëjmë ne nga kjo studio, pasi kjo nën e vetme ka nevojë për ndihmë. Dua në këtë momente të prezantoj një material, një intervist fare të shkurtër që realizova me Stelën, me kolegen time, për para 24 orve, këtu në ambientet e Report TV. Në fakt, ndodhemi në ambientet e Report TV dhe sot do të kemi një intervist shumë të vështirë për balë një koleges time, që e Stella Nikolla, dashur miq, punon në departamentin e marketingut në Report TV dhe Stella fatkesisht për para disa kove është prekur nga kanceri i gjirit. Të gjithë u trishtuam këtu në Report kur mësuam këtë lajm. Stella, të vështirë e ka nga ana emocionale për të qenë në studion e emisionit pa gjurmë, ndoshta në studion time trajtohen histori dhe ka një tjetër fokus, por shpesher në studion time kanë ardhur dhe njerëz të cilët kanë kërkuar ndihmë kur përballemi me sëmundje të rënda që kërkojnë një shumë të madhe parash për të vazhduar trajtimet dhe në rastin që flasim kimioterapit, padyshim të gjithë njerëzit mund të kërkojnë ndihmë. Stella këtë ndihmë nuk e kërkoi realisht në studion e emisionit pa gjurmë, por vendosa unë së bashku me stafin tim të merja një intervist për të folur dhe padyshim për të ofruar ndihmën tonë tek Stella. Ajo është pranë me dhe unë dua ta përshëndes. E dashur Stella, përshëndetje. Përshëndetje, dashur Odeta. Të falenderoj shumë, më bëre një prezantim vërtet miqësor, ashtu siç ndihem edhe unë këtu ku punoj. Vërtet ndihem e përkëdhelur, ndihem me shumë dashuri dhe kjo sfidë që mua më ka rënë, sikur po e kaloj më lehtë sepse ju kam të gjithëve juve afër. Kështu që ndihem e bekuar dhe të falenderoj dhe njerë. Dhe mua sinqerisht më vjen mirë kur shikoj tek Stella, tek një grua, tek një nën që është shumë e fortë. Edhe ti vërtet je shumë e fortë. Këtë gjë e kemi parë çdo ditë. Nuk e munguar asnjëherë në punë, edhe pse ke patur vizita tek mjeku, të është dashur të merresh me shëndetin tënd kohët e fundit, ti çdo ditë ke qenë në punë dhe kjo tregon forcën e një gruaje që nuk dorëzohet. Të falenderoj përsëri, po mendoj që të gjitha ne jemi të forta. Të gjithë më thonë që si ka mundësi që je kaq e fortë, që bën vizita, të vinë në punë, merresh me jetën e përditshme njësoj. Por të them të drejtën, të gjitha gjërat vinë spontanisht. Nuk është se ne i kemi në dorë dhe i ndryshojmë për momentin. Ato na vinë. Jeta është me sfida plot. Ne, zotësia jonë është që ta administrojmë mirë. Dhe kush janë prioritetet në jetë? Prioritetet janë familia, fëmijët, puna, janë të gjitha të lidhura zinxhir me njëra tjetrën. Kështu që nuk është se unë jam e fortë, thjesht ecim me objektivat e mia, synimet e mia dhe ato prioritete që kam. Kështu që dua s'dua. E dashur Stella, sa kohë u boj që je diagnostikuar? Gati 4 muaj. Gati 4 muaj, më zhdukur si 40 vjetë, me shumë stres, me ato momentet jo të mira të miat, por që mendoj që e zjata pak periudhën për të qenë akoma me sakt në kurën që do marrë dhe në terapin që do marrë. Ishte një vizit rutin apo
ndjeve një shqetësim në, gjirin tëndë. Unë e kam thënë dhe erë tjetër në fakt që mikesha ime ngushtë u diagnostikua me kancerin e gjirit dhe ne gjithmonë diskutonim që hësi po ecën vizita, jo po dhe unë kam një kist, po dhe është pak me përmasa të mëdha dhe një ditë më merë në telefon dhe më thotë Stella, unë jam me tumor malin në gjoks. Sikur më ra bota në kokë, edhe përveç se u trishtova shumë për mikeshën time, sepse kam shumë të ngushtë, mendova edhe për gjoksin tim, sepse edhe unë kisha një kist, që gjithmonë më thoshin baje në kontrol, baje në kontrol, por jo që më kisha atë alarmin e kuq. Pra, një masë huaj në gjirin tënd ti e kishe diagnostikuar më herët, le të themi që ishte një kist, por jo vizit, jo i rrezikshëm. Okej, atëherë bëra një vizit shumë të detajuar. Kërkova vetë që të bëja një rezonancë. Aty pastaj filluan disa gjëra që nuk shkonin. Pastaj u bë një biopsi, pastaj u bë një biopsi tjetër, pastaj u bë një skaner të gjitha me radhë dhe gjë që doli që vërtet ishte dhe është ky tumor në gjinë. Por që unë jam shumë optimiste, sepse jemi në 2024, shkenca ka përparuar, mjekimet janë shumë ndryshe, më bëri shumë përshtypje që deri dje ka qenë 1 në 8 femra, tani po ulet po vetë 1 në 6 femra, që diagnostikohet me këtë sëmundje. Dhe doktoresha ime më tha... Dhe jemi në ditët e fundit të tetorit të rozë, realisht. Po pra, dhe... po pra, dhe doktoresha më tha që kjo është bërë paka shumë si gripi, do me thënë që ka shumë, por duke parë që ka aj shumë, ka shumë shpëtim jetë. Edhe seriosisht duha të bëj dhe të jap një mesaj, sepse dhe shumë zonja më shkruajnë. Nuk është e vërtet që u diagnostikova me këtë dhe unë do mbas jetën. Erdi fundi? Jo, jo, nuk është kjo. Është kalvari që është i vështirë, sepse në qofse e kap në fazat e para, e kesh shumë të letë që ti të kurohesh. Në qofse ti e kap në fazat e fundit, është më i rëndë, është më i vështirë kurimi. Kështu që nuk është se duhet të mendojnë që do mbasim jetën. Jo, thjesht bëheni më shpejt, që të shpëtoni gjithë këtë kalvar, pastaj jo kemioterapit, sepse varet edhe nga numri, nga seancat, janë gjitha me radhë tani. Tashu Stella, përpara 4 muajve kur përballë kisha atë letër dhe ishte një përgjigje pozitive, mjekët ta konfirmuan që ishe prekur nga kanceri i gjirit. Unë jam sigur që ka qenë dita më e vështirë në jetën tënde, por familja, motra, nëna, gjithë njerëzit të të dashur sigurisht kanë qëndruar pranë. Gjithë kjo energji pozitive që ti përcjellë sot është faltyre, besoj. Sigurisht që është e gjitha një përbashkët, por unë i them, e kam thënë shpesh dhe i them dhe mamit, asnjëherë nuk do doja të isha në vendin tënd. Jam më mirë, do me thënë, më mirë në thonjza që e kam unë këtë gjë, se sa si ndihet mami im, dhe vërtet është e trishtuar ka ato momentet e saj, por ajo është mësuar që unë nuk dorëzohem, unë jam gjithmonë luftarake, unë i pëlqej sfidat, nuk e doja këtë sfidë të them të drejtën, por që kshu ishte që të ndodhte dhe do jemi këtu bashkë, do flasim kur çdo gjë do kaloj edhe me zi presë edhe me zonjat që komunikojnë me njëra tjetrën që të themi ja hodhëm, baroj. Dhe me zi e presim këtë ditë realisht. E dashur Stella, kur përballesh me tilla sëmundje, pa dyshim që çdo kush kërkon ndihmë. Bëhet fjalë që në portofolin tuaj do zbrazen shumë para. Sepse nesër ti nis seancën e parë të kimioterapisë dhe ne të urojmë shumë suksese. Besoj e ke karikuar veten, mirë, ke informacion të bollshëm për kimioterapinë. Çfarë të kanë thënë mjekët? Domethënë ajo paketa e këtyre kimioterapive sa do zgjasit tek ju, e dashur Stella? Tere, për momentin mund të jenë 4 seanca, por gjithmonë do shohim si vazhdon terapia, si reagon trupi dhe të gjitha me radhë. Për fat të mirë nuk jam në fazat e fundit, nuk jam as në fazat e fillimit, por jam ajo via e mesme. Sigurisht që më vjen mirë që e prekët këta anën ekonomike, sepse nga njerë të sëmur më shumë problemet ekonomike të përballjes me këtë sëmundje se sa vetë sëmundja. Dhe kjo është e vërtet. Duke qënë, asë njerë nuk kam dashur që
ta ul kokën ose un mos luftoj për jetën që dua un, për jetën që dua t'i jap vajzës ime, por që t'i jesh një nëne vetme, të kesh një fëmijë adoleshent, ka goxha shpenzime, thjesht pa patur këtë problem. Duke u shtuar dhe kjo, sigurisht që ai portofoli zbrazet shumë shpejt. Sepse pas kimioterapive ju do keni dhe një operacion, po, një ndryrje. Po, është pashmangshme dhe për më tepër doktori më komunikoi që duhet ta gjoksin. Nuk është se mund të heqë vetëm pjesën që duhet, sepse ajo masa që është gjetur nuk është vetëm në një pjesë, por janë në tre pjesë të vogla. Kështu që ishte pamundur që unë ta shpëtoj gjoksin. Mund të jeqë edhe të dy gjokset, sepse varet nga testi genetikës që do bëj, në qoftë se është genetike, do iqen të dy. Kështu që kjo është në një moment të dy, por që unë duhet të bëjmë gati për çdo gjë. Në studion time kanë ardhur shumë nëna. E kam parë. Shumë të rinjë, të cilet janë përballur me sëmundje të rënda dhe kanë kërkuar ndihmën e Report TV, dritaren e pagjurëm, për të bërë thirrje, për të ndihmuar këto familje. Unë shpesh e bëj në studion time. Ti nuk ma ke kërkuar, por unë dua ta bëj sot dhe dua në këtë moment të drejtohem audiencës time dhe të kërkoj ndihmën e tyre që të gjithë të ndihmojnë Stelën tonë. Të dashur miq, Stela, punojësja e Report TV, tregoi historikun e sëmundjes së saj. Nesër ajo i drejtohet spitalit dhe do të nisi kimioterapinë e parë. I urojmë shumë suksese dhe shumë fat dhe jam e sigurt jo vetëm unë, por të gjithë kolegët e Report TV do lutem për Stelën. Është hapur një kuti këtu në Report TV ku të gjithë kolegët po e ndihmojnë me shuma modeste, por e pamjaftueshme ajo kuti për portofolin e Stelës që do të ketë një rrugë le të themi të gjatë me bluzat e bardha dhe operacionin që ajo do kryej në fund. Ndaj kjo nën e vetme ka hapur por një faqe, një GoFundMe, ku kërkon ndihmën e çdo kujt që çdo kush mund të kontribuojë me shuma modeste për të arritur shumën që Stela ka vendosur prej 15.000 euro. E dashur Stela, unë uroj me zemër që kjo shumë të mblidhe sa më shpejt për ty, ku ti do të shpenzosh në për spitale, të urojmë shëndet dhe jetë, nesër shumë suksese për kimioterapinë e parë dhe ne do të jemi në kontakt dhe uroj më të mirat për ty, sinqerisht. Unë jam në një familje të dytë këtu dhe dua të falenderoj nga më i madhi deri te më i vogli. Jeni vërtet njerëz me zemër të madhe dhe jam e bekuar që jam këtu. Faleminderit shumë. Faleminderit Odeta. Kjo është historia e Stelës, dashur miq, dhe ju bëj unë sot thirrje në emër të Stelës, kushdo që është duke na ndjekur mund ta ndihmojë këtë nën, e cila sot ka hapur një faqe. Një faqe që kushdo që është duke na ndjekur mund të japi kontributin e vet për Stelën te kjo faqe Go Get Funding. Një faqe që realisht është ndihmuar nga kolegët për ta hapur dhe gjithnjë për të qëndruar pranë Stelës, e cila është larguar nga puna dhe tashmë ka një betejë të gjatë që jemi të sigurt që ajo do e fitojë. Edhe gjithë punonjësit e Report TV kanë hapur një kuti modeste ku të gjithë kanë dhënë kontributin e vet për Stelën. Stela punon në zyrën e marketingut prej shumë kohësh në Report TV dhe mikeshat e saj më të ngushta, koleget e zyrës, kanë shkruar disa rreshta në një letër dhe përpara se të hyja në studio, ma dhan këtë letër në formë mesazhi për ta lexuar ditën e sotme për Stela Nikollën dhe padyshim që unë do lexoj letrën e shoqeve të saj. Kjo letër është për miken, kolegen ton Stela Nikolla, që sot u largua nga vendi i punës për të nisur një betejë të fortë me sëmundjen që e ka prekur. E dashur Stela jon, të gjithë u mërzitëm atë mëngjes korriku, ku më bërrite në zyrë me lotë në sy, dhe na tregove se analizat e fundit nuk ishin dalë mirë. Mjekët e onkologjikut dyshonin për diçka tjetër që kishte prekur trupin tënd, dhe sot ti po lufton me kancerin e gjirit. Ditë dhe orë të gjata kemi kaluar së bashku në zyrën tonë, duke folur, duke qarë, dhe duke qeshur. Por ti, dite që dhimbjen ta ktheje në forcë. Pozitiviteti dhe shëndresa jote, edhe në momentet më të vështira,
na ka mësuar se çfarë do të thotë të jesh një grua e fortë. E dashur Stella jon, nuk është e lehtë situata në të cilën ndodhesh. Je një nënë vetme që duhet të sigurosh gjithçka në këtë jetë, për vete dhe për vajzën tënde. Vështirësitë ekonomike u bën më të mëdha kur u përballe me sëmundjen. E dashur Stella jon, ju nuk kërkuat asnjëherë ndihmë dhe përpos konsultave dhe vizitave të vazhdueshme nuk mungove asnjë ditë në punë. Ndihma jon nuk mund të jetë ajo që do të ngrej financat e tua në këto momente të vështira. Por të gjithë bashk, kolegët në Report TV vendosëm të hapnim një kuti për ju Stella. Sot duam të japim këtë mesazh mbështetje. Stella, ne jemi këtu për ty. Të gjithë ne do dërgojmë dashurin ton, do lutemi për shërim të shpejt. Ti ke një shpirt luftarak që nuk do zhdohet shpejt dhe jemi të bindura se do ja dalësh dhe do bësh më e fort nga kjo sfidë. Faleminderit që je pjesë e stafit ton me shumë dashuri, zyra e marketingut Report TV. Dhe ne ju urojmë shërim sa më të shpejt stelës tonë dhe të kthehet sa më shpejt në Report TV. Dhe kështu të dashur miq, kushdo që është duke na ndjekur dhe kushdo që mund të preket nga kjo histori, mund të japi kontributin e vet për këtë nën e cila është divorcuar, është e vetme dhe sot po përballet me një sëmundje të rëndë. Urojmë dhe lutemi të gjithë për stelën tonë. Sot, si ditën e fundit të muajit tetor, padyshim që do të jemi në kuadër të këtij muaji roz.